së shëndetësis kur flitet për një situatë vërtet të rënduar. Sigurisht që unë e di që nuk është kompetenca juaja, por do doja komentin tuaj për këtë letër dhe si është në të vërtet situata e pandemisë në vendin tonë. Ndofta ne teknikët e kemi çik më të vështirë të ndjekim hapat e politikës, kështu që nuk e di saktësisht se çfarë është thënë, po monitorimi bëhet çdo moment, çdo ditë dhe me çdo skenar. Duke pas parasysh që skenarët janë bërë që në, ose plani strategjik i skenarëve ndryshëm do të paraqiteshin në qoftë se numri të infektuarve, numri të smurve në reanimacion do të ishte në një numër të caktuar, do të aktivizohesh të gjithë skenarët njëri pas tjetrit. Dhe fakti që ne gjendemi akoma në skenarin e dytë me COVID-2-shin do të thotë që nuk mund të flasim për një emergjencë, sepse nuk është emergjencë. Presidenti thotë se situata po shkon drejt katastrofës. Shiko, këto kohët e fundit, ajo që po dëgjojmë është vetëm katastrofë, vrasës, hajdut, nuk e di, në mediat tona mbizotron një negativitet që nuk e di nga çfarë do lloj figure që dhe flet. Flasim për menaxhim dhe për shëndet njerëzve. Kështu që tek shëndeti i njerëzve duhet thuhet sa më qartë realiteti kush është. Është normal që janë rritur numrat, është normal që është rritur numri të infektuarve, është normal që është rritur numri i smurve dhe është fiziologjike që ka ndodhur. Sepse i kemi analizuar disa herë të gjitha shkaqet dhe periudhat se si do të vinin. Është folur që në qershor për valën do të vinë tentator në dorë. Është folur që më parë që burimet në shtretë, në njerëz, në pajisje janë duke u përgatitur. Kështu që deri tani menaxhohet me skenarin e dytë. Për fatin e mirë, dhe menaxhim më të mirë se kaq nuk di si mund ta quash. Ose të thuash katastrofa, po krahasim duhet krahasosh me... Ju e quani të mirë menaxhuar këtë situatë, por presidenti i vendit, zoti Meta, shtron edhe disa pyetje në këtë letër. A ka ndonjë parashikim se kur dhe sa do të rritet numri i testimeve në ditët në vijim, thot presidenti Meta, e kemi staf mjekësor dhe mbështetës mjaftueshëm për të siguruar gjurmimin e kontakteve, ndërkohë që të numri i të infektuarve me COVID-19, çfarë përpjekjesh janë bërë për vënjen në eficiencë të plot të mjekut të familjes, çfarë masash janë marrë për rimbursimin e shpenzimeve për mjekim apo për kontroll të pacientit. Po sigurisht që numri i testimeve është rritur, po të krahasojmë qershorin me sot, jemi mbi 3 fishin e testimeve përse përket numrit testimeve, e para, e dyta. Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe shtetet fqinje, po na tregojnë më së miri eksperiencën e tyre që nuk do të thotë të dalë dhe të kapësh njerëz të bësh testime, do të thotë të kapësh njerëzit që kanë nevojë për test në këtë moment. Testo gjurmo trajto është formula e fillimit të epidemisë. Dhe ajo nuk neglizhohet asnjëherë, normal që do të bëhet një gjë e tillë, por po të marrim shtimin e numrit, jemi nga 400, jemi 1400-1500. Dhe bërja testeve lidhet me kërkesat. Pra, në qoftë se ne kemi vatër, klaster, okej, do të ndjekim gjithë gjurmimin e personave, kontaktit dhe kështu me radhë. Po sot nuk ka më vetëm klaster, ka vatra dhe ka dhe transmetim komunitar që do të thotë. Në transmetim komunitar, ju nuk e dini nga keni marrë infeksionin. Dhe unë këtë do gjurmoj, kur ju nuk e dini as vetë nga kush e keni marrë, se po tjetë një pjesëtar i familjes, po tjetë një pjesëtar i rrethit të ngushtë tuaj, okej, okay, a i bëhet, vazhdon të bëhet. Pra gjurmimi ose testimi bëhet në bazë të numrave që vinë. Është rritur numri kërkesave, për shembull, pranë qendrës kombëtare gjinës mjekësore, pranë mjekut familjes dhe urgjencave, paraqiten personat që kanë nevojë për të këshilluar nga mjeku, në bazë të shenjave dhe simptomeve që i shfaqen në këtë moment, që për fatin e keq, duke bashkangjitur edhe ato të stinës, duhet bërë diferenca midis njerëzve të tjetrës. Por kryesisht njerëzit që kanë shenjë simptoma testohen. Ndërsa njerëzit nuk kanë shenjë dhe simptoma, që mund të kenë qenë dhe kontakte, sot nuk është më e këshillueshme që të bëhet me se s'bën, sepse vetë testi ka një fazë negativitet të lartë. Dhe njerëzit asimptomatik kanë treguar që dalin negativ. Dhe rreziku është më i madh nëse ne testojmë një person që mund të ketë fazën e inkubacionit, i themi që e negativ dhe ai mbas 2 ditë 3 ditë dhe pozitiv ose që të nesmen, siç tregoi rasti i futbollistëve të Italisë, që para ndeshjes u testuan dhe ditën e dytë dolën pozitiv. Pozitiv, po. Pra, testimi nuk është se do shtojë numra se dua unë.
numri shtohet në bazë kërkesave të qytetarëve dhe sa më shumë kërkesa ka me shenjë simptoma ato skedohen, siç thash. Vetëm kërkesave burime, është këtu flitet edhe për gjurmim, atë që gjithmonë ka kërkuar OBSH-ja, testime, testime, testime. Megjithatë, dje kishim numrin më të lartë të viktimave që nga nisja e pandemisë ishin 7 prej tyre në shkallë vendi. Çfarë do thotë kjo për ecurinë e pandemisë? Tani, numri i të infektuarve është në proporcion të drejtë me numrin e smurëve, numrin e pacientëve rënd dhe numrin e humbjes së jetës. Kështu që flasim duke bërë dhe krahasimet me rajonin, po të shohim, ne kemi Bullgaria për shembull e ka Serbia është 539, Shqipëria është 638, Kosova është 969, Bosnjë-Hercegovina është 1130 dhe Mali i Zi është 1226, që janë rastet për 100.000 banor. Po të shkojmë të fatalitetet, i kemi për 100.000 banor kemi Serbia me 11.2, Shqipëria me 16.2, Bosnjë-Hercegovina me 31.8, Kosova 36.5, Mali i Zi 20.7 dhe Maqedonia e Veriut 22.1. Pra, për çfarë po flasim? Ku është jo katastrofë? Dhe maksimum ne mendojmë gjithmonë se çfarë ndodhi mbas 3 javësh, mbas 2 muajsh, mbas 3 muajsh, çfarë ndodhi në këtë dimër. Kuptohet që numrit do të rriten dhe për këtë janë marrë masat. Është trajnuar personeli për COVID-3-shin, është gati COVID-3-shi. Janë shtuar kapacitetet e COVID-3-shit në 150 shtretë. Është bërë 50% e tyre plotësuar me burimet e oksigjenit. Personeli është trajnuar. Janë rritur kapacitetet e menaxhimit të dy COVID-1, COVID-2-shit. Në qoftë se do të nevojshme është gati COVID-4. Në qoftë se do të jetë nevojshme janë skenarët që janë bërë çdo 2-3 javë, 2 javë do të aktivizojnë 3 spitale rajonale. Pra ne kemi gjithto skenar. Flitet të katastrofë kur nuk ka më kërkesa është më e madhe sa burimet kanë dispozicion. Pra janë rreth 553 vetëm të përgatitur për COVID-in deri tani dhe ne jemi 80-85 mos gaboj deri tani të dy spitalet COVID që kemi në dispozicion. Pra, nuk kemi as në 50% të kapaciteteve që kemi në dispozicion. Ndërkohë, a ka staf mjekësor të mjaftueshëm për dy spitalet që pritet hapen COVID-3 dhe COVID-4? Spitalet COVID-3 dhe COVID-4 ose si mund thuash u hap COVID-1-shi do hapi COVID-2-shi, por nuk hapet spitali i ri dhe do rekrutohet personel. Spitalet e kanë personelin. Janë trajtuar gjithë shërbimet, ku janë reduktuar dhe shërbimet, normal që janë përgatitur, plus pati dhe shtes të personelit. Ajo i personel që u morë që para 6 muajsh, ka bërë eksperiencën e vetë trajnimet, eksperiencën e vetë në përspitalet COVID, dhe është gati në qofë se do të hapet COVID-3-shi. Sigurisht që është i mjaftushëm, sigurisht që dhe ne jemi njerëz dhe mund të infektojmë i dhe neve. Janë marrë dhe masat që personeli në një mënyrë apo një tjetër të përballoj të urgjencë. Pra, kemi nevojë për suport, nuk kemi nevojë për energji negative. Kujt i shërben në këtë moment? Njerëzit duhet të dinë çfarë të bëjnë dhe çfarë të marrin dhe kujt i drejtohen. Tre gjëra të thjeshta. Por si shohim çdo ditë në media ka super specialist nga të gjitha anët që kjo bëhet, kjo s'bëhet, ky ilaç që shoh, ky ilaç janë rreth 42 antiviral, po ti marrësh gjithë botën. Edhe Remdesiviri, që është gjoja më i miri, ka hyrë në protokollet tona. Atëhere... Ne trajtojmë me Remdesivir. Sigurisht që i trajtojmë. Ka kohë që ne kemi aprovuar si protokoll, ka kohë që po tani ekspertët meren me punën, nuk do dalin të thonë sa herë bën nga një protokoll apo nga një thënie të dalin, në shiko se bëm të shiko se bëm atë, sepse ne në intereson shëndeti njerëzve në ratë parë. Pasaj kuptohet këto transmisionet tue, që janë shumë të dobishme, të informojnë njerëzit dhe qytetarët. Nuk po bëhet asë një gjë më pak, asë më pak, asë më shumë, se sa po bën e bota, Evropa, apo rajoni. Me gjitha të duke i referuar shifrave të djeshme të vdekjeve, a duhet të presim rritje të numrit të viktimave në ditët në vijim? Këtu i referohem edhe uljes e temperaturave, gripit të stinës, pra janë një sër faktorësh që mund të ndikojnë edhe në rritjen e pacientve. Po të kthehemi historisë pandemive botërore, që janë 27, ka pas pandemi që kanë arritur në 25% të dëshmërinë. Kjo është e fundit në klasifikim dhe pothuajse është dhe në shumë
vende shumë, shumë më poshtë se sa sëmundje vdekjeprurëse që ne dim shumë mirë që nga tumore dhe këshumë eral. Duhet kujtojmë që vdekja papritur nga arsyet kardiake është një në 1000 banor. Pra, i bie 1000 të vdekur në Tiranë në vit në papritur. Jo, sigurisht, po ashtu edhe i bie 5 milion të vdekur në botë nga traumat. I bie, tani jemi përqendruar këtu dhe mos të duket kjo si diçka e qartë, meqë e gjithë bota është e përqendruar. Është e përqendruar, po përqendrohemi edhe te numri të vdekurve nga kjo sëmundje. Po më shumë numra sesa kjo vdesin nga sëmundjet e tjera. Sigurisht. Këtu problemi është ta mbajmë sa më nën kontroll infeksionin. Për arsye të përmirësimit të terapive, për arsye të daljes së një vaksine, për arsye të mbrojtjes dhe nga sëmundjet e tjera infektive të stinës, për arsye të gjithë personave që janë me patologji bashkëshoqëruese, si të themi që sëmundjet bashkëshoqëruese ose personat ose pacientët me sëmundje kronike, qoftë gripi, qoftë Covid, apo një sëmundje infektive, janë të parët që i prek dhe i dërgon në një përfundim fatal. Kështu që mos ta lidhim çdo gjë vetëm me Covidin. Prandaj janë më të rrezikuar, prandaj janë të parët që duhet vaksinohen, prandaj janë të parët që duhet të mbrohen më shumë nga të tjerët. Fashat në risk, në rrezik, siç e kemi thënë gjithmonë. Prandaj mos të puntohet ose mos të tregohet gishti vetëm kësaj sëmundjeje. Kjo është e re dhe nuk ka arritur imunizimin. Për këtë arsye ne duhet ta kontrollojmë sa më shumë për hapjen e infeksionit që lidhet pasaj me të gjitha pasojat i thënë. Zoti Brataj, kanë kaluar